Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi i ka dhënë sinjale pozitive ofertës së Sali Berishës për të rifilluar negociatat për bashkim. Bardhi është shprehur i gatshëm për një parti demokratike të bashkuar në këtë shtator të tretë përçarje. E kam thënë në mënyrë të vijushme, e ripërsëris edhe në këtë moment. Mbajtja e një konflikti ndezur, konflikt artificial, që do duhet na bëjë gjithëve përgjegjës, por edhe të mendojmë duke parë njëri tjetrin në sy se si do duhet të shkojmë përpara dhe se kush është zgjidhja për të shkuar përpara dhe për të forcuar i gjithë kampi opozitar, sepse përballë nuk kemi një kundërshtar të lehtë, përballë kemi një qeveri që sillet si mafia. Prandaj gjykoj që është momenti për të unifikuar qendrimin opozitar, duke nisur nga aksioni në parlament dhe sigurisht edhe në aksionin politik dhe më gjerë. Por një ditë para së bashkë të mbledh kuvendin kombëtar, për herë të parë pas rimarjes së drejtimit të Partisë Demokratike, Bardhi nuk e një atë si kryetar duke dalë kundër vendimeve të tij. Kuvendi një vetëm rregulloren e kuvendit, që është ligji mbi cilin vepron kuvendi i Shqipërisë. Nuk ka rëndësi çfarë bën secili prej deputetëve, e rëndësishme është çfarë bën shumica e deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Për momentin, Partia Demokratike nuk ka kryetar. Kur ketë zgjedhjen sipas statutit, do të zgjedhim edhe kryetarin e ri të partisë. Por cilën prej tre palëve në Partinë Demokratike do të njohë Partia Socialiste? Nën kryetari i grupit parlamentar Toni Gogu, në një përgjigje konfuze, tha se të gjithë deputetët të opozitës janë kolegë, por me ta nuk do të bëhen pazare. Kolegët e opozitës përsëri përpiqen që kuvendin ta sjellin dhe ta trajtojnë si një shesh për të sjell ato përsheshet e tyre. Neve do të vazhdojmë që të drejtojmë dhe atë mandat që na kanë besuar shqiptarët. Dhe patjetër që me opozitën ne jemi kolegë, jemi aty jo për të bërë pazare, ne nuk zgjedhim partner pazarësh, ne zgjedhim bashkëpunëtor pune. Konferenca e kryetarëve u mbloth 3 ditë përpara seancës së parë parlamentare për këtë sezon të ri. Kërkesa e Gazmend Bardhit për të ndryshuar kalendarin e punimeve në këtë ditë të parë u rrëzua dhe seanca do të jetë vetëm ceremoniale, në të njëjtën ditë kur Partia Socialiste pas ditë mbledh asamblen kombëtare.